Deklaratat e liderit historik të Partisë Demokratike Sali Berisha nga Fieri kanë zgjuar sërish reagimet e ashpra të ambasadës së SBA-s drejt tij. Është e mrekullueshme që nga Washingtoni të koordinonim hapat e ardhshëm në marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Është shumë e qartë që ne jemi shumë serioz në luftën ndaj korrupsionit, duke përfshirë edhe rregulloret 7031, duke mbështetur një Shqipëri më demokratike, më të fortë dhe me më shumë prosperitet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë në krah të Shqipërisë në 30 vitet e fundit. Ne do të jemi me ju edhe në 30 vitet në vazhdim dhe më gjatë. Reagimi I ambasadores erdhi nga Washingtoni, ku ndodhet edhe kryeministri Edi Rama për një vizitë pune. Ambasadori Kim bëri të ditur se ndodhet për të koordinuar hapat e ardhshëm në marrëdhëniet SBA-Shqipëri. Ambasadori amerikan ka mirëpritur vendimin e apelit të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për dënimin me 2 vite burg të ish prokurorit të përgjithshëm Madriati Klalla. Më vjen mirë që shikoj se drejtësia po punon kundër zyrtarëve të korruptuar. Prokurorët duhet të vazhdojnë të ndërmarrin veprime kundër zyrtarëve, pa marrë parasysh sa të lartë apo të fuqishëm, të cilët keq përdorin pozitën e tyre për të pasuruar. Askush nuk është mbi ligjin.